duke u mbledhur tek kuvendi i Shqipërisë, më pas me të gjetur rrugë të tjera për të ardhur tek përpara se listë Partisë Demokratike, janë duke komunikuar për dhe mbështetësit duke u afruar, pra janë mbështetës të cilët i kanë ndjekur deputetet e Partisë Demokratike në një rrugëtim nga pazari i ri tek Atëshoja për të ardhur më pas në atë që konsiderohet si unaza e vogël përpara Partisë Demokratike. Pra, ende deputetët janë duke komunikuar me njëri tjetrin. Stafa, më falë edhe njerë për ta kuptuar, pra janë vetëm këta drejtues të Partisë Demokratike që ne shohim, deputet, grupi cili po vazhdon në një farë mënyrë protestën, apo ata janë shoqëruar dhe nga protesta, nga trupi protestës, nga mbështetësit, nga gjithë ata që kishin dalë sot në orën 19:00, apo mund ta konsiderojmë të shpërndarë protestën? Arrim të kuptojmë diçka nëse ke informacion edhe nga gazetarët e tjerë që mund të jenë pika të ndryshme? Atëherë, këtu ka një numër pra të konsiderueshëm protestuesit, të cilët janë ende duke u mbledhur nga dyja krahët dhe patjetër nuk është numri i fillimit të protestës, duke qenë se atëherë pra ka qenë një numër mjaft i madh i protestuesve, tashmë janë një numër i konsiderueshëm para se listë Partisë Demokratike, por qartazi, pra nuk e kemi fushpamjen e saktë, por këtu shikojmë mjaft mbështetës Partisë Demokratike, të cilët janë në pritje se çfarë do të vendosin deputetët e Partisë Demokratike. Okay, herë tani shohim se çfarë do të ndodhë, sigurisht mbajmë kamerën aty dhe në pritje të vendimeve që po marrin apo kështu konsultimeve me njëri tjetrin. Do vazhdojmë të ta ndjekim. Le të vazhdojmë bisedën bashkë. Stafa, sipas policisë ka patur 10 të lënduar nga forcat e rendit. Ti e shpjegove pak më parë që në fakt molotovët janë drejtuar drejt forcave të rendit, në ndryshim nga herët e tjera kur janë drejtuar në mënyrë të parezikshme, pra drejt institucioneve, dyerve, mureve, këtë radhë janë hedhur dhe mes forcave të policisë. Dim diçka më shumë për gjendjen e tyre? Të paktën sipas informacionit zyrtar, pra këta punonjës të policisë janë drejtuar drejt spitalit, pra ku po marrin ndihmën e parë. Sikundër tek bashkia kanë parë edhe protestues, të cilët janë gjendur nën flakët e molotovëve dhe është dashur ndërhyrja e mbështetësve të tjerë, pra protestuesve të tjerë, sikundër edhe e punojësve të policisë, të cilët kanë ndërhyrë për të bërë të mundur shuarjen e flakëve si në trupat e punojësve të policisë, ashtu edhe në trupat e disa prej protestuesve. Të paktën kjo ndodhur tek bashkia e Tiranës, ku përplasja ishte edhe më e fortë, të paktën trup më trup, por edhe e molotovëve të hedhur aty nga protestuesit. Të paktën kjo ishte ajo se çfarë ndodhi pra gjatë ditës së sotme. Pas ditës së sotme është duke vijuar ende, deputetet ende se kanë marrë një vendim se janë duke komunikuar mes njëri tjetrit, nuk dëshirojnë që të komunikojnë edhe për mediat, janë duke komunikuar mes tyre për të përcaktuar dhe vijimin e aksionit ditës së sotme, duke qenë se janë përpara salisë Partisë Demokratike, kanë bërë një lloj proteste, pra fillimisht tek kryeministria, më pas u drejtuan drejt salisë Partisë Socialiste, vijuan tek Ministria e Brendshme, tek Bashkia e Tiranës, tek Kuvendi, më pas janë përpara selisë së Partisë Demokratike, aty ku nisi gjithçka në rreth orës 18:30 minuta. Pse u mbajt sekret? Kanë dhënë një shpjegim pse u mbajt kaq sekret plani sot dhe vazhdon të mbahet sekret plani nga deputetët e Partisë Demokratike? Argumenti që na u dha Eni ishte se nuk kërkonin që policia e shtetit të merrte masa sa i takon vendeve apo institucioneve ku do të protestonte Partia Demokratike. E vetmja gjë e cila ishte e ditur ishte se do të marshohej në rrugët e Tiranës për të bllokuar trafikun dhe për të paralizuar Tiranën, një informacion i cili më sakt u përdor nga Partia Demokratike sepse ata vendosën që të protestonin tek disa institucione të cilat i kanë akuzuar për lidhje me krimin, si institucione ku qëndrojnë individë të cilët hakmerren fuqishëm ndaj opozitës, siç është Partia Socialiste e drejtuar nga kryeministri Edi Rama, apo edhe Ministria e Brendshme ndaj ministrit të ri të Brendshëm, i cili është akuzuar fort nga Partia Demokratike pas vendimit të tij apo statusit të tij që deputetët e Partisë Demokratike që kanë ndjekur karrige do të shkojnë në SPAK, do të kallëzohen në SPAK. Më pas ndaj Bashkisë Tiranës shohim që ka një lëvizje, po ka nisur përsëri marshimi, po. Është rimarrë edhe një herë marshimi, nëse mund të marrësh.
Nëse mund të marrësh informacion gjatë tyre minutave që ne do të lëmë të lirë, sa për të prezentoj edhe unë ftuarit e mi në studio, për të kuptuar se ku është drejtuar protesta, edhe njerë më shpjego saktësisht vëndin ku janë tani, ne shikojmë nga dy pika, kemi përbal, kamera përbal që shikojmë drejtuesit e protestës, shikojmë edhe nga ana tjetër, me sa duket po hynë brenda selisë Partisë Demokratike, apo jo? Atëherë mund temi që ndoshta kanë mbaruar protesta me kaq. Ndoshta kanë mbaruar protesta me kaq, po shikoj nga pika tjetër, ajo është dera e Partisë Demokratike dhe besoj mbështetjen të janë duke u futur brenda saj, me sa kuptoj. Apo jo, më konfirmon Osman? Po, po eni protestues.